Veprimet e kryetarëve të komunave të Veriut dhe mundësisë që ata të dorëhiqen sërish do t'i përgjigjen institucionet e Kosovës. Kryetari i Parlamentit Kadri Veseli ka thënë se influenca e Beogradit në Veri është ndërhyrje flagrante dhe e dëmton stabilitetin në Ballkan. Është një ndërhyrje e cila është flagrante, e cila është dëmtuese. Presim reagim më të madh nga Bashkimi Evropian, por të njëjtën kohë ne do të veprojmë edhe vetë si shteti pavarës së sovranë. Ndërsa duke folur për atë se a do të vazhdoj në Bruxelles dialogu, Veseli thotë se Kosova nuk është ajo që i përcakton kushtet e dialogut Kosovë-Serbi. Në një rezolutë cilën e ka nxjerrur Organizata e Kombeve të Bashkuara, përgjithsinë mes për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë e ka bartur te Bashkimi Evropian. Bruxelli nuk është qendër vetëm e Belgjikës. Unë nuk e shoh Kosovën si një vend izoluar, me një nacionalizëm folklorik të pabazuar. Derisa qëndrimi i tij për taksën mbetet i njëjtë. Jam shumë i bindur se në hapat cilat i kanë propozuar do të ishin më të mirë për Kosovën dhe për qytetarët e tij. Ndërsa sa i përket videos së publikuar ku përmendet emri i tij dhe kërkohen para në emër të tij, Veseli tashmë ka deponuar kallëzim penal në prokurorinë speciale për shkak, siç thot, keqpërdorimit të emrit të tij, derisa thot se nuk i njeh personat në fjalë. Kryeparlamentari Veseli gjithashtu këmbgul se do ta çojë deri në fund iniciativën e tij për krijimin e gjykatës ndërkombëtare për krimet serbe që kanë ndodhur në Kosovë, ndërsa thot se asnjëherë nuk është ftuar nga gjykata speciale dhe se nëse ftohet ndonjëherë, atëherë do ta bëj publike një gjë të tillë. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.